Televizionin 21 në Macedonim brëm kremtoi ditëlindjen e parë. Për punën e palodhshme gjatë një viti, bordi drejtues i televizionit përgatiti një festë të madhe në Square 21. Drejtoresha e 21 Media, Ferdita Saracini Kelmendi, u uroi mirësardhje mysafirëve dhe falenderoi stafin e televizionit 21 për punën e tyre të palodhshme. Dëshiroj të përgëzoj stafin e televizionit 21 në Macedoni, në krye me Parta Kelmendi, Fatbira Liu dhe Banon Saracini. Në këtë krem të madhe, morën pjesë personalitetet të sferave të ndryshme të vendit dhe rajonit, të cilët përgëzuan punën e kësaj medje. Ju jeni ata që në mbani neve gjallë, prandaj ju dëshiroj urimet më të mira dhe dha zote dhe shumë vite ekzistoni. Përgjithësi televizori 21 ka hapë një hapësirë që ka mungu realisht në troje tona, edhe mendoj që kini fillu shumë mirë, kini statu shumë mirë dhe shpresoj t'ju hecë sa më mirë më tutje. Në këtë fest nuk munguan as ambasadori i Kosovës dhe ai i Shqipërisë, të cilët lëvduan punën e deritanishme të stafit të televizionit. Ditë e gëzuar për televizionin 21, mbush një vit me praninë e tij në Republikën e Maqedonisë. Natyrisht është një televizor mbarkombëtar sepse ai zanafillën e ka në Kosovë dhe me mbulimin aktualisht edhe në Maqedoni. Përmbush gjithë hapësirën në mbarë shqiptare dhe urojmë vetëm suksese dhe lançim akoma më tepër edhe shumë vitet të tjera suksese televizionit 21. Më shumë Kosovë në Shkup është lajmë i mirë për gjithë, e sidomos për Shkupianët, dhe besoj që 21 ka të reguar që është një televizion që bën sintezë gjithandej, duke dhe në lajme jo vetëm në gjuhën Shqipe për shqiptarët e Maqedonisë, por edhe për tjerët, dhe tashmë është një medium i dëshmuar dhe ne si Kosovar ndihemi krenar për një medium kaq të mirë. Gjatë kësaj mbrëmjeje u treguan momente pune për mbledhjet e të gjitha emisioneve dhe lajmeve që janë realizuar deri tani në televizionin 21. Të ftuarit u argëtuan me tinguj muzikor të orkestrës së rezervuar ENKAS për këtë mbrëmje. Dhe si që do tradita e ditëlindjes, në fest tortën e prejo drejtoresha televizionit 21, Parta Kelmendi.